Sheher joni, kurrë pushkë s'ka qitë. As n'darsëm, as për vatan. Kurrë s'e kanë kthy pushkën anmikit. E, në boll t'venit kanë nejtë. Katundari, katundari mbetet katunar. 100 vjet në sheqer me e zi, apet era zalloki vjen. Po du më të rënë. Këqyr majtas katunar. Këqyr djathtas katunar. Ah, zot, edhe a di qysh më thrasin? Oj nerm, oj dada nerm. Kurse mue po më thrasin Avdyl. Oh, erdhën, e na zaptun shpi. Çka s'ke pa, çka s'ke ndi? Faj kanë nipat e mi. I thirra me telefon Angli, fola me ta, kur ju tregova se një farë Behrami ju ka zapue shpinë, fillun të qeshin, lushin hajgare me mu. A di çka ma s'mirti? Ha? Po e shesim shpinë. Po e shesim shpinë e pe ndrrojm mahallën krejt. Ku? Cilën mahallë? Me shku dikun mas teatri, atë te kacallarët, atë, veç me ikë prej këtu. E, moj grue. Mendon ti se ka met diku ndonjë rrugë, mahallë, rrugicë, ku s'ka një katundar? E ka zapu krejt qytetin, mazëlla, s'ki vend kun që s'janë ata, i ka zonë vendet. O, po më ngulfasin, pa edukatë, të egër, me tepsëza. E, më falë. Sa për me tepsëza gabim e ki. Shkollimi leju katundarëve. Ata kryjnë shkollë e shkojnë përpara, kurse na qytetarët, kundragji, dugojgji, sahatqi, qebapqi, terzi, kurse ata lop me shkolla po i zonë vendet. Po po me shkolla me gjyks. Po i zanë venet ma të mira me bryla, me grushta, me jarani e kumari. Edhe po na sundojnë. Duhet pranojmë se janë zot dhe duhet me u lëshu rrugën. Gjak i pastër, gjak i shëndosh. Gjak i egër. Mos e merr kaq me keq e kaq mirë, një të lutem. Fundi fundit, edhe ata janë shqiptarë. O, po ma zonë frymën, po më ngulfasin. A pe sheh këtë kojshin tonë, Bilalli? Po. I ka zaptu dy shtëpi. Po e maron një shtëpi atje në lagjen e spitalit. Edhe ku me ditë sa dyqane i ka zaptu nëpër qytet. Nuk i ka zaptu. I ka ble. Krejt i ka ble. Me Ka çka? kursy, ka kursy dhe i ka ble burri i botës. Po thonë se ka dikë në Gjermani si duket, këtu e ka një djalë. E djali jonë, kundragji. Kundragji, bile harnagji. Nejse, unë po dal, mos më muj. Mirë mëngjes. A, mirë mëngjes. Na që ka babës. Bash mirë që u çove, dojsha me të pyt, çka bone me provim? Ai babë, mos bën pyetje të kota, Allah ile, e dhash. Do, Ka dhonë? Hajde! E mora një shtatëshe të ligë. Po, shumë mirë, shumë mirë që ka dhonë. Unë jam i knaqur sa më ke. Pse bre vëlla këta katunart nuk i bin ziles? Që gjë? Dil me ti me shiqo. Ai, ha. Mirë mjes. Mirë, mirë O, mëngjes. quta, keni njeha. Po, faleminderit. A e kom Avdylin kësajde? Po, këtu është baba, a ta thras? Jo, s'ka lazëm se e kemi një muhabet me ta. Mashallah, qika si drita. O, hajde. Kuf mirë. Hajde, o, hajde. O, quta, o, njehta. Hajde, hajde. Po, hajde, po, hajde, ole, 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 ole. Me u qu u qum, po nuk e kemi zakon mu njeh. Vonë po hajshit kafja, gati dreka. Po, a? Besoj ju vonë edhe po qashit, shumë vonë. E, kur po duka mu zgju si mbas ju e me hongër mëngjes? Pa i në sahati. E ka në 7 me hongër kafjallin, ndashi për me ju shku dita marë. E pse kaq herët, pse në orën 6? Nuk jemi në luftë, o Behram Aga. Vëlla na daj ma qumi n'ora 5 sahati, qështu na ka metë si tabiat. Po po ju ka met shprehi prej katuni. Po këtu nuk ka nevojë, atje ndoshta për me ka nevojë m'u zgju njeri herët, po këtu, pse? Besa mirë e ki dada Nerm. Qiko, a po del pak presion nëse e kom një muhabet me këta pleq tu? Eh, ju pe dini për shka e qita çikën jashtë? Jo Behram nuk pe dim, po besoj se do ta tregosh, apo? Ja, shumë çikë e mirë, sytë s'po mujnë me ata. Unë jo pata qitë pak për akulla, po s'di tash a keni fol ju nër me vete, a, ju a. Nuk po kuptoj, e, ju e keni fjalën për vajzën tonë? Ju pata thonë që kom me ju ardhë seriozisht, e tash s'pe di a e keni pleqnu ju këtë punë. Jo, nuk e kemi pleqnu dhe me thonë drejtën, nuk e pam të arsyeshme ta pleqnojmë. Hajde për hajrë na koft. E pra, fort mirë. Kur me e çu mësitin? Mësitin? A, jo, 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 ju lutem, nuk ka nevojë. Hic nuk ka nevojë. A, jo, jo, fjala nuk jepet pa mësit, zakonisht. Po nuk ka nevojë me çu mësitin se nuk e kemi ndërmend me ju dhënë vajzën tonë për djalin e juaj. Pse? Djali i mirë boll, i shnosh si molla. Shpi këtu në Prishtinë, shpi atje në katun. Që thonë një fjalë ahri plot, plemja plot. Vallahi ven ma të mirë, çikës juj, se te na s'kini me gjetë. Ju paskeni shtëpi edhe në katun da? Osht e djegme pak, po me pak bëhet meremet. Po nëse tash masi po arnojmë këtu në sheher, katuni s'po na vyn kurgja ma bo. Nuk kemi çka të bisedojmë rreth kësaj pune. Jo, jo, dada Nerm, mos na prej kështu, no. Qyre, po hini në gjynah. Djali mirë, çika mirë. Behram, kur të pash atë ditë në rrugë, më erdh keq e të shova me hi në shpi, në shpi të vllaut tim. Të shova se më erdh gjynah, mendova që ke met rrugë e të shova për pak. E tash kështu? Mirë fort, faleminerës. Ne po shpresojmë se ju së shpejti do të ktheheni atje në katun. Jo po, ndoshta po, ndoshta, s'e di, ta këqyrim njëherë. E, djalin, ku do ta martoni? Do ta martoni këtu apo atje në katun? Po në çka, në koftë që shkojmë në katun, e marrim edhe nusen me veti. Mos të humbim kohë rreth kësaj pune. Ne fëmijët tanë i lejojmë që vetë ta zgjedhin fatin e tyre. Ashtu. Mirë fort, dada Nerm. Po qështu ty la me zgjedh fatin, kqyre djalin e juj. A met pa martu? Ju lutem, ky është problemi jonë e jo i juaji. Ngadalë motër, mos kce për pjesë gati më tute. Zonjë ju lutem. A? Mu drejtoheni me zonjë e jo motër. Kadale, kadale, dada Nerm, mos u nxej. Nuk e kam emnin Nerm, por Nermin. Na ju kemi ardhë për të mirë, sa ba qefi. Avdyl, a ki njet me fol ti naj fjalë a veç gruja jote? Burri im e ka emrin Abdyl Kadër e jo Abdyl. Nejse de, qyre ti Avdyl Kadria. O jo Abdyl Kadria po Abdyl Kadër. Nermin, lej njerëzit të flasin të lutem, lej, le të flasin. Na hala nuk i kemi mësu adetet e juja. Po keni kohë i mësoni, adaptoni, dal nga dal. E, sa i përket dëshirës suaj që na t'ju japim vajzën tonë për djalin juaj, mbajni në mend. Nuk vjen në konsiderim. E pa që më lo me kaq, veç vallahi nuk pe di, Çfarë behoni po na gjoni që nuk po na boni kabul për mik? Hajde çupi. Kadalë as çaj s'keni pi hala. Izën pra, na erdhëm si këshi po nejse. Po rrim, muj flasim edhe për sende tjera, pse po nguteni? Vim, vim na... Joshim për të mirë. Edhe një herë tjetër, po na urdhnoni edhe ju. E valla. Rruga mbarë qoftë. Oh. Edhe. O, zot, o, zot. Nuk e di qysh këta njerëz nuk e shohin veten. Me çfarë guximi more? Nuk di çka me thonë, le t'i ha dreqi po çka do, di çka. Unë po dal ju bisedoni, soni ha dreqi. Hajde. Oh. Çika e babës. Çka deshtë më? Ty po të lypin për atë djalin e vet. Hmm? U martun në katund? U, pse, tash janë të pasur? Ahri plot, plemja plot, hajde! Po. O, atëherë mirë ku ka puna. O, qysh është shumë mirë. Fal. Fal, more. Ka dhe vajzë, e ka një vajzë. Ku, ku për mu? E? E, po dalin, që dy natë janë të dalë nëpër kafiqa, para dreke, mas dreke të shku një farë ëmbëltore aty të hongër baklav. Gjithë ja ka kujt baklavat. E, a pe di kush është ajo çikë? Jo, vëlla, s'në shoqja e s'pe njoh. Ku, ku për mu? Veç po doket si mu kun... Katunare! jo, jo. S'është, s'është katunare. Ka një farë zotnillaku në veti, është në dukje, po. n'ecje, po vlon dhe sheshira, dorza. Mos po i rri sheshiri si atyne grave të indianve nëpër filma. Në qas bjen në mend edhe ty. Qyre, du me pa vetë. Bën çka të bëjsh, unë du me pa vetë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Pse nuk më zgjuat prej gjumi? Që ka bo vonë. Urnoni. Hiqu keksave. Ha bukë. Bakllava të bën zarar në bark të thatë. S'ke pse ngutesh. Hajde de, se pas na ditë. Ë, gjithë ditën po rrim dugoj po më duket, ë? A merr mendja kom punë. Punë shumë ndoshta ke, po pare pak po bjen. Nuk mahet kështu shpia, djalo. Anush, ma paske marrë inati diçka po më duket, a? Shkova. Ditën e mirë, Mata Hari. Çka të tha? Më tha shpiung. Jo, jo, diçka tjetër tha. Mata Hari dhe i bjen shpiung, shpiung, më tha. Edhe ai tha babit me ma ble pianon. I thash. Po s'ka dy muj që ta blen violinën. E qa ko me bo tash une? Edhe pianoja edhe violina, pa to s'muj me kryu në Akademinë e Muzikës. Ani, ani, hajt mos bërtit se ta blen. Hysniu ta blen. Hysniu s'ma blen. Tash Hysniu ka obligime tjera, s'ma blen Hysniu. E blen, e blen. Unë e vendosi n'këtë shtëpi. Ka qëre pas ke dalë sot? Dola se pata nanës me ble një palë papuqe. Çka do të bësh ti sot? Do të hamë drekë bashkë a jo? Patjetër. Edhe pse punë kam shumë, tash mushterit po presin, po... Hysni, Urdhno. baba dhe vllaznit e mi kanë marrë vesh për ty. Ani shka, punë e madhe, kurgjo të keqe nuk po bajmë. Po kam frikë se mos vjen ndonjëri prej tyre dhe të bisedojë me ty. Aha, e kuptoj, qenka rrezik, ha? Paramendo babën tonë. A ti je qaj që po ma nguc çikën, a? Ose ndonjë pi vllaznive tu. A ti je qaj gilipteri që po ma nguc motrën, a? Babës nuk e ke qëllu, por vëllaut të madh plotësisht. E çka nëse vërtet vijnë dhe të bëjnë probleme? Nëse vijnë, atëherë kam një fjali për ta. Hajde, e ajo është? Të dielën pritni mësitët. Ti seriozisht po flet a? Unë jam njeri serioz, bre. Unë jam esnaf, jam zanatli i vjetër. Ti e gare Hysni, po mos u tall. Për këtë gjë duhet biseduar seriozisht. Po s'jam detyra tash me mbyll dyqanin, me lshu perdet, ha? Kuku për mu, baba. Çka baba? Baba im po vjen ku të mshefem, Hysni. Po nuk i se je myshteri, ulu që ulu që ulu që Mirë dita, myshteri. Kur a marrë mjeshte? Marë pas, urdhnoni myshteri. Bac, ka ti? Sheqere? Edhe ti këtu a? Erdha me ngjit këpucën se ma lëshoi. Aha. Usta? Ashtë... Ky dyqani yt, ha? Po, po, imi është myshteri. Aha. A ki, a ke zaptu apo e ki me tapi? A, jo, jo, nuk e kom zaptu. E kom me tapi edhe me trashëgim. Aha. Bacë, unë shkova se u bo vonë. Usta, sa duhet me të pagu? 5 mark, nëse keni tima. Urdhno. E, Ditën e mirë. a po shkon drejt në shtëpi? Po, drejt. Shko thuju ne ta bojnë drekën ma herët se ka me marrë një jaran për drekë. U bo, bab. Haj. Në marrë, usta. Marë pash, urdhnoni. Usta bre, ma ka shu që kjo këpuc krejt. Ah. Ja, pas ka pas puna saj. Çka, po thu s'ndreqet a? Po se dim, duhet me këqyrë njerë, po a di çka, a mundesh me prit pak deri sa të kryj muhabetin me këtë myshterin tem, masanej e këqyr. Mor, s'ka problem. Urdhno. Usta, a dalim e pim ka një kafe e bojmë pak muhabet? Po, nuk e di, nuk kam shumë kohë, nuk e di për çfarë muhabeti e keni fjalë. Bojmë muhabet që dy burrat e shehrit. Po, s'po di, jam shumë i zanun, nuk kam shumë kohë. Ke kohë, ke kohë, e, e kam fjalën për biznis, po du me ta ble dyqanin. S'e di, kush ju tha që kam ndërmend me shit dyqanin? Kurkush nuk më tha veç, e di që është në shitje. A, gabimin e, e keni, dyqani nuk është shitje. Është në shitje, është. Sot gjithçka po shitet. He, po shiten burrat e shtetit, ja s'po shitet ky qymezi jot. Ndoshta edhe mund ta shes nëse diku i teket, nëse dikush është bo merak. Po, E, tash ke fol si esnafat. Hajde dalim e pim ka një kafe. Myshteria gjithmonë ka drejt. A po më pret ti veç një 10 minuta qëtu deri sa të kthehem unë. Qysh, unë, unë me rujt dyqanin a? Vjen një myshteri me i marrë qëto këpuca. E nuk ka kuptim me u kthy. Ti veç e. Unë, unë me ja dhon këpu, këpuca, Jep, tha? jep këpucat edhe ja merr 10 marka. Mos u tut, ulu shtu edhe prit. A shku? Ulu, mos tut. Kthehna, u zvonohet. Nga marrë usta. Hysni u asë qenë kërë Jo, usta, usta i ka shku me pi kafe. Po? E jo? Po punoni këtu? Jo, jo. Po. Po po, unë punoj këtu si kundragji. Këpuctar. Vërtet? Se pas na ditë. E, tash vjen ai. Që urdhnoni? Që janë këto? Këto janë këpucat e jona. Apo? E, usta im tha që që se vjen një zoj me ja dhonë këpucat. Miri pas ka ndreq. Po miri ka ndreq edhe tha me t'i marrë 10 marka. 10 marka? Po. Ja, shumë shtrajt. Po ustahi miri ka ndreq, tha në qoftë se vjen ajo zoja me, me pagu 10 marka. Unë s'i kom 10 marka. Apo më jep veresi? Veresi? Po. Nuk di. Po ustahi miri ka ndreq të këpuc, që, që një urdhnoni merrni. Po më jep, a? Po. Veresi, pa pagu. Pa para? Po dhe? Po se di. Merri. Po, po kam frikë mos po të vërtet ustai rëndësisht. Po nuk e di vallaj, usta i mirë i ka ndreq këpucat. Meri, meri, jo meri, pa pare. Ja, ja, nuk po i marr. Po prit pak. E, prit, e, p, apo, ulu pak se tash vjen ustai, nuk vonohet. Thuj ustahit, myshteria ka ardhë dhe s'i ka marrë këpucat se ju kanë dokë shumë shtrajt. A, sa? Po s'u vonova shumë? Jo, jo, jo. Kjo zoja m'i marrë këpucat. Cila zojë? Po ajo zoja si tha, me ia dhonë këpucat edhe me ia marrë 10 marka. Këpucat janë të burrave. Kush paska qenë ajo? Ke ajo zoja, një zojë, ke, i kqyri këpucat, tha, mirë i paska ndreq, tha, veç 10 marka shtrajt ju dukën edhe s'i mor. Sigurisht ka qenë gruja e tij. I s'po di, ndoshta. Ke re. E bukur ke. Ma jep atë këpucë ta shoh. Kësaj këpuce ramet shpirti i pastë. Është kalb lkura. Mo bre? Çka me bo tash? Me dalë m'i ble ni par këpucë të reja, qysh çka me bo? Po dhe po une... s- A di shka? Hm. Merri ti këtu një par këpucë të mija, këto tuat lej këtu, do të mundohem të bëj diçka. Qysh m'i marr unë këto këpuca? Po për myshteri i bon gjithçka. Që sa kohë je në Prishtinë? Pej mas lufte. A je vetë a je me dikon? Me babën, me nonën, me motrën. Po, qaty baba ka hi me një shpi, a unë po rri te axha ma shumë. Pse ashtu? Po s'di di qysh axha po më pëlqen ma shumë. Edhe me djalin e axhës qaty po më jena shokë. Me punu, a punon diçka? Jo, valla, kurgjë. Çka me punu, s'po ka çka me punu. Ndoshta në vjeshtë ja nisi me studiu diçka. Do me thonë prindt tu e paskan zonë një shpi, a? Ah, babën e kam car. Kina hi e kina zonë një shpi të një shehrionit, edhe s'e kina nërmen me dalë hiç. Ah, boll mirë e paskit planifiku. Do me punu te unë? Po, po, po. Uh, po, po unë s'di me ndreq këpucë. Jo, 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 jo me ndreq këpucë. Po, me pastru dyqanin përpara, nëse nuk të vjen nënçmim, a? Jo, ma, s'më vjen atë çfarë. Jo, s'më vjen nënçmim hiç. Ma mirë me punu diçka se m'u sjellë sokaqeve. U bo pra, nesër në mëngjes herët, n'ora 8. U bo? Qysh n'ora 8? N'ora 8. N'ora 8 me ardhë këtu, a? Me punu? O bo? Po më në 8, 8 këtu jam. Hajt, po. Tu. Hajt. Në 8 këtu. Në 8. A nuk po ju pengon kjo muzika që fort? Aj, më kënaqe vallaj, po unë as bukë s'un ha pa qytelia. Ndoshta dikujt i pengon. Qysh bre, ka naj qytetar që i pengon qytelia? Mirë e ke mirë, më fal. E, ka dal. Avdyla është në shpi a, a dal? Ka dal pak ma herët. Nejse, kum pas një muhabet me Avdylin. Abdul Kader. Qyre, motër. Zonjë, të kam thënë 100 herë të më drejtohesh me zonjë. Po. Mirë, motra zonjë. A pe merr edhe bordhën teme dilni bashkë në sheher? Nuk e di, ti po më habit. Uaj bordh! Uaj gru, drejt! A pa nëjë Po e he, po ja! Çka dreqin ki, pse më thirre? Hajde shpejt bonu gati e dil në sheher me dadën Nermë. E çka me bo në sheher? Po çka me bo enu pak, çka me bo, çka di unë çka boni ju, po enu. Vëlla veç në shkofsha te doktori. Pse a je smut Bardha? Po e bëll vëlla, me nxe komt po maj. Hajt bënu gati shpejt. Hajt, që sa ora, unë për 5 dakika bona gati. Vallahi e kisha çu edhe vetë te doktori, po ty bën po di ku dreqin me gjetë edhe doktor se. Po pse s'e ka çu djali juaj? Djali? Po. Pesin e ardhë në këtë vend, djali një natë bon s'e ka këtu. Ma shumë po rrin te vllavi jem. Pse? Po po këqyrë me punu në i sen. I gjallë është ai. Vallahi bëtha me i vend si rrin. Ah. A po më rri mirë, Polta? Shumë mirë po të bje Bardhe. Mashallah. Kë ke bon si, si nuse me bajrak. A shkojmë Bardhe? Po, dadanem. Hajde. Kqyre pasulin, mos e le me ju shterr uji. Hajt, hajt se di unë punën tem. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Paske dalë herët sot. E kom zakon m'u çu herët. Ke hangër mëngjes? Ja, nuk ha kurrë mëngjes. Mirë, po dal unë pak. Nuk vonona. Puna more sa? Hysnia, s'qenë ka këtu a? Jo, po qëtash të vjen? Erdhët m'i marrë këpucat a? Usta, ti a, po punojshe këtu a? Po. Që që? A shkoj t'ja marrë këpucat jam be? Cilat këpuca? Ah, jo, jo, ato këpuca p'ja fali ustait. Kqyre, merri ti qëto sandale, kqyri mirë, thuj ustait le të ndreq lidhësen o këput. Të majtën, kqyri mirë dhe mos harro, a? Jo, s'harroj. Mirë. A bëhet shtrajt? Po s'ma merr menja. Uh, tri marka. Sa? Tri marka dhe? A s'jam pak tri marka. Ani pra, 12 marka, veç asnjë ma shumë. 12? Po. Usta, qa ke për 50 marka, për që çmim mos na ndro. Veç, bëni për marak. 50... Ta... Zonë! Çka janë ata sandale? Ke ajo gruja e djeshit. Cila grua e djeshit? Ajo gruja që i ke m'i marrë këpucat e ju duken shtrejt. Ah, po, po. Edhe tha kësaj sandales të majtë m'ja ndru rrypin. Tha ma shumë se 12 marka nuk paguj. 12 marka për një rryp, po, po. Qështu tha? Burri vetë tha 50, tha veç ndreqi mirë. Po kanë mahit me ty, e di kush ka qenë. Çka tha dje baba im? Po don me ma ble dyqanin, kurgja tjetër. Po kam frikë se mos kanë kuptu për neve dyve. S'ma merr menja. Më falni, unë... A vërtet po don me m'i dërgu mësitë ata? Kush, unë a? Më falni, po unë... Sot po i tregoj babës edhe nanës. O, i dashuri im. Unë... E çka nëse nuk t'japin për mu? Nëse nuk më japin, e bojna si e patëm planifiku. Më falni, më falni. Unë po du me shku e mas ne jo... Kush është ky? Unë jam Azemi. Shihemi nesër, më fal, shihemi nesër, shihemi nesër. Ku po shkon tash? Po, po dal pak, po shkoj, po shkoj, po silla nëpër Prishtinë, po shumë po përqafoj bre jo këtu. Më duket sikur e kam parë diku. Nuk e di. Po çohem po e pim ka një kafe, ha? Hajde, Avdyl, a mujte? Jepja qëtu, jepja qëtu. Mundu pak. Gruja më tha se më paske kërku diçka. Po, Avdyl, po... S'po di qysh me ja nis. Ngo. Prom fola në telefon me zotin e shpisë, me shkavën. Do të thot, paske bisedu me Trajkun, a? Po, edhe më tha që ai po don me shit shpinë, e më luti me ble unë. Beram, shpia o ble një here. E kemi ble na, vllau jem e ka ble. Qyre, Avdyl, Unë e kom nijet me ble shpinë, veç mos më idhno ti. O burrë, nuk mundesh me ble shpinë e bleme një herë. Shpia o shit, vllau im... Në qoftë që e ke ble ti edhe vllau yt, qitni tapit të shoh. Një po që tapit, unë po ja lëshoj shpinë. A i ki tapit? Kështu po më fol ti, a? Ti, që të kom marrë rrugë, ka ardhë keq, e të kom shumë me hi mrenda. Edhe ti po i thu vetit burrë, Behram? Për që më ke lonë me hi mrena, të faleminderit. A për që pa po don me më qitë në rrugë, nuk është mirë. Shpia s'është e jotja, shpia është e shkavit. Kadal more burrë, unë i kam vërtetimet, me vulë e me nënshkrime. Shkau po do me na mashtrue, unë e kom dhonë gjysën e pareve. Po do me ta shit edhe ty edhe mu. A ki farë dorzoni që e ke ble ti shpinë? Dorzon nuk kam, po e kam vërtetimin me vulë e me nënshkrime. A di çka, kështu po ja bojna. Pi mledhëm burrat e le ta pleqnojnë këtë punë. Nuk më thoshin me ta lëshu shpinë, po ta lëshoj. O burrë, kadale bre burrë, kadale se më tranuve. Këtu te na nuk ka pleqni, te na kemi gjyqe. Ngo ti Avdyl Sheherjani. Ju sheherlit s'e kini pikën e burrnisë, as pikën e nerës. A bën ti me i pas dy shpija e une asnjo? Nuk thot as Zoti kështu. Behram, ti e ke shtëpinë atje në fshat. A ti ke edhe pasuni? S'a met kurgjo prej asaj. A po don ndrrohmi? Qysh me u ndru? Po ti shko atje në katun e unë po rri këtu në sheher në shpija tua. E, Behram, Behram, qenke shumë nervoz, sot me ty vështirë po bisedoj ka. Shtëpin nuk ke qare pa ma lshu. E vallohi pak si zor. A po vini me hongër bukë? Avdyl a pe nin Bardhën. Çu hi me hongër ka i kafshat bukë. E ju faleminderit, nuk mundem, ju faleminderit nuk mundem. Po shkoj pe thras edhe daden Nerm. E vallohi qare s'ki pa hongër i kafshat bukë. Çu? Kadal bre burrë, kadal, Behram, nuk mundesh me zor burrë me më dhonë me hongër bukë. O, a jeni gjallë more katunarë? Qy qy, qy qy kush erdh? Babe, veç në oborr po rrin, që të të lashë që të gjeta. Djali jem, Azemi. A, kështu, zohem, mirdita. Mirdita. Babe, mirdita, kum hi në punë. Qa po punën? Pi nimoj njonit me fshi dyqanin, po fshi qaty para dyqanit. Aha. Ky është ai këshia, ai sheherlia që na ka lëshu mrena. Avdyl Kadri Tyfekxhia. Av, tef, me tre emna? Ti po don me na qit prej shpisa? Jo, njëherë, jo, por shtëpia është e imja, po jo. Po bre, po baba ka thonë... Azem, mos fol. Baba, a thëshe që këta sheherë janë të mujnë me na hongër? A thash mos fol pa të vet, a thash. Qyre i herë. A... A ky qenka ai djali juaj i shëndosh si molla, a? Valla atje në katun nuk më kanë thonë i shnosh si molla, po i shnosh si thiu. E po, më vjen mirë, zoti Azem, më vjen mirë që të njofta ma në fund. Behram, shifemi dhe bisedojmë. Ditën e mirë. Vallahi, babe, hiç fort s'po ma mush synin. Ke me pas luft me to. I but duket, po i keq del ky. I keq o. Po ti, ku je që dhet ditë? Po ti babe edhe ku jam? Te Syla, edhe po jena nëpër Prishtinë. Tash e mas me nejt te shpia. Boll mo, e ke mërzit edhe Sylën. Po po mërzitna këtu o babe, çka me bu këtu? Me kon me nejt? Tash me nejt këtu, se vynë me na nimu. Ky Sherlia po don me na përzon prej shpije. Po babe, a ke thonë ti që nuk mundet me na qitë prej shpijes? Kom thonë po i kish do letra. I kish. Letra? Mos të kenë pushkë se sa për letra. A budall je ti, budall je. 100 kat e ki budallakin. Hajde vështirë, byrë. Të ka bo të fala Bedriu. Ha, ashtu. Po thot ju jeni argati i porosit, pra, po. I porositëm sikur pica. Ndoshta jeni njoftuar me detaje, apo jo? Diçka, pak. Duhet pak ta shkundim. Për fillim vetëm kaq. Nëse ai nuk mbushet mend, atëherë kalojmë në metoda më konkrete. Ju duhet të më tregoni ku është shtëpia dhe kush është zotëriu. Unë t'i tregoj të gjitha, por nuk duhet të veprojmë menjëherë. Të presim edhe pak mos baba po mundohet ose po mundet me i bind disi. Si të doni. Unë jam në dispozicionin tuaj. Ju jeni nga Prishtina, apo jo? Jo. Më falni si e patët emrin, nuk ju ndjeva. Pastrus. Më thirrni Pastrus. Pastrus. Edhe unë kam një pastrus, por sot e lirova, i dhash ditë lirë. Ju keni pastrusin e juaj? Oh, ta merr mendja, sot në çarshi nëse nuk e ke pastrusin tënd, nuk je askushi. Po më intereson. Mbasi ju e paskit pastrusin e juaj. Unë atëherë çka po ju nevojitem. Më duani. Po dua që unë të mbetem anash. Mos merret vesh që unë kam dorë në ngjarjet që do ndodhin. Shtëpia është e jona dhe unë duhet të jem plotësisht i pastër. Kështu mendojnë profesionistët. Te ne përpara nuk ka pas nevojë për profesionin e juaj. E di. Një kohë të gjatë kam jetuar në Itali. Dhe atje e kam pjek zanatin. E kuptoj, e kuptoj. Atëherë, po dalim, po e pim ka një kafe. Mendoj se nuk është mirë me na pa bashkë. Unë e ti nuk njihemi. Për çdo send, informohemi përmes telefonit. Keni të drejtë. Pra, pres të më lajmërosh kur duhet ta fillojmë punën. Mundësisht një ditë më herët. Hajde myshteri. A muj dole? E, që ka dole, më. A po të farë pune me kitë italianin, a? Italianin? Se a italian është kjo? Po, italian pi thonë. A po të farë muhabeti me to, a? Çfarë muhabeti muj me pas unë me to? Ja ndreqa këpucën qaq. Aha, aha. Nuk je bash burrë. Burri një herë flet. Ndoshta bre, s'po di, po... Nuk po di ku po ma qet. E t'jam fjalën për dyqan. A dhe the se don me ma shit mu dyqanin. Për dyqan unë ende nuk kam mendu. Thash se duhet mendoj edhe njëherë. Ja, kemi fol, kemi fol. A të kujtohet atë ditë bile, kemi bisedu për dyqan edhe e të caktum edhe çmimin, a ka qenë kështu, a? Po, e vërtetë është që u morëm vesh edhe çmimin e caktum edhe ti e pranove menjëherë, po thash edhe po të them edhe sot se më duhet të mendoj edhe pak, pastaj duhet të konsultohem edhe me babën. Po më dokesh se nuk m'i man fjalët. Burri një herë flet. Po më vjen keq që po m'i thu këto fjalë dhe nuk nuk po kuptoj pse po më ngut kaq shumë. Nëse vendosim me shit dyqanin unë atëherë të parin të lajmëroj ty. Ha. Mirë, ashtu po e lojmë, megjithëse nuk po më pëlqen bash shumë. Pa diçka, më jep afat edhe një 2-3 ditë, mendoj edhe pak, pastaj të lajmëroj. Ti mendo sa dush, unë nuk di me mendu hiq. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Çka të tha baba im? Kurgja, po më ngut me ja shit dyqanin, kurgjo. Çka di unë, po përzin diçka me vllaznit e mi. Hysni, po du me thonë diçka. Fol. Që sa ditë po mendohem. Fol. Të duhet me nda Nedimen prej atij drogistit. Po mendon që Selimi drogist është? Pa farë dyshimi. Nedimi është naive, e re, mundet me i dalë keq. Kam mendu edhe unë për këtë punë, po nuk kam mendu që e kanë qaq seriozisht. Më mirë me ndërpre me kohë se pastaj bëhet vonë. Nuk e ke keq. Do të bisedoj unë njëherë me Nedimen e pastaj shofim. Me Nedimen bisedo lirisht, por nëse bisedon me atë Selimin, kujdes. Ai është shumë i keq edhe shoqërinë e ka edhe më të keqe. I njoh unë ata baraba, mos u brengos ti. A u lodhe Iner? Jo, jo. Ti çka bane? Qe vëlla, i kreva punët e shpisë e po sillna nëpër oborr si e trent. Eh, gruja është e mallkume, shpia po lyp shumë punë. Po çfarë punë, shalla hile, a punë ju thu këtyne? I, pse, a mos ki me shku n'arë me prashita, a mos ki me, me marrë drapnin e me korra, mos ki me bo bukën e me jau çu argatve n'ara. Ndryshe purnojshit ju e ndryshe na. Masanej nuk po shkojshit te njoni tjetri. S'di, kurrkësi beteri s'kom pa. Shkojmë na me bardhë, shkojmë, po gjithkush e ka shoqninë e vet. E, kur do të ktheheni atje në katun? Paj, unë isha kthy sot vallaj, veç ky burri jem ka ngul kom po do mu bo sherli. Masanej, edhe fëmija nuk kthehen tash. Po ju këtu s'kini kurgjë, as shpi, as. Jo, po, e kemi shpinë, po. Kjo nuk është shtëpia juaj, kjo është shtëpia huaj. Vallaj, burri jem po thot, mu po më pëlqen që kjo nuk levriti prej qetuhit. Tha, do me ble shpinë prej shkaut e me met qetu. Shpinë e ka ble kunati jem, nuk mundeni edhe ju me e ble. E vallaj, unë nuk di, nuk përzina fort në punë të burrit. Vërtet, paske adet shumë të mirë, moj bardhoshe. Bardhe, bardhe e kam emnin, jo bardhoshe. Ua, nuk është njësoj a? Paj. Ku po shkon? Nalu, hajde shkojmë te na pim kafe e bisedojmë. Nuk mundem edhe, me të thanë të vërtetën, nuk di për çka kishim me bisedu unë e ti. Paj, bisedojmë për çikën tone. Mendon? Ta dini që po gaboni pse s'po na jepni çikën për djalin. Po djalin e kom të mirë valla që për gjak mos me vra. Për çka me vra? Po i qashtu thuhet de? Bardhe, kupto njëherë se çika jeme nuk është për djalin e juaj. Çika jeme nuk mundet me marrë një katunar. U, ani shka që jemi katunar, edhe pse jemi katunar zhugën nuk e kemi. Vërtet zhugën s'e keni, po a ndryshon kjo diçka puna? Hej, more ti, usta? Urdhnoni zotrote, mos ecni në këmbë. Hajde. Hajde, hajde. Deri ku kështu sa? Deri qaty, pikun. Pak ma lartë. taksi kështu. Po i ndjek ka femrat rreth shkollës normale. A ja kom qëllu, usta, ha? A ja qëllova, ha? Po, valla, natyrisht. Më falë, s'kuptova. Qenke profesor në shkollën normale, apo? A, saj që të pithe ka shkolla normale, a? E gjitha! Tipi, po marrë ka shpi në Gërmi. Shpi me bazen, a? Shpi me bazen. Nuk duhet bazen, po pishin. Hej, usta, Allah hile mos na bo. Pishinën e vogël se na merr në qafë na merr, a morë vesh, hej. A po na kupton ti neve çka po të flasim a jo? A po në më nalë qëtu se po du me e zdyt. Usta, ka dal, ka dal se kena bo më i me vete, mos bëj gare, ka dal. O, ka dal, ka dal, o, lu mësoj se prishë derën, knej dile, dhe, jaran. Edhe ruju po hup në e kun. Në Gërmi ka ujtë qik. Kush o ky tash? Dhe që marrë të vesh. Hajtë shufim. Mirëdita, më falni lutem. A shqiptaria? Unë kujtova se ai shkau, valla. Shkau? E cili shkau? Qaj dhe gje ka pas zaptu që të shpi për shqiptarve? Më falë, po nuk po kuptoj, po cilin po fol ti? Qy, qy, kush na pas ka ardhë? Hajde, Avdil. Si je? Mirë se erdhët, ju kemi prit. E ardhëm, po na kritikoni se s'po vim kurrë, sa hajde shkojmë, të pim ka një kafe dhe të bisedojmë pak. Pak më pas ke rrajt pak. Veni koka ngusht. Bajram, ky është ai Shehrioni që na ka lëshu shpinë. Pe merr vesh. Dy dhoma i gjëzenti i zendi qysh. Po, për rodë valloj. Ko ven edhe për rod. Avdyl, ky on vllavi jem Bajrami, që tash orë që e dy saat. Ashtu, mirë shumë, bash mirë. Mas pari, duhet m'ja gjetë venin odës. Po. E tani mas anë m'ja një shpinë, edhe oda duhet më kone madhe. Se e din ti baba na vret. Më duket ky po flet për ndërtim diçka. Po. Po, të unë është veni ngushte, nuk na za tonëve, po do me maru një kolib që aty për këtë vllavn edhe një odë maqanejna. Kolib? Ku? Në oborrin tonë këtu? Unë mendova se ju kanë ardhë musafir. Jo, jo, janë ardhë për krejt. Krejt? Po. Po na bashkë edhe të bisedojmë, a din? Hani bash mirë, bërë, mirë se keni ardhë. Këqyre ti Behram, kuptoj mëre burë se kjo shtëpi është e jona, vëllai me ka ble pe shkollë, qysh para lufte ka bu pazar, bile i ka dhonë gjysën e pareve. Avdyl, le e burë mos e korit. Kuptoj njëra njerëz që kemi lënë me ikë shtëpi të për ndonjë ditë, se kjo është... E, edhe me thonë diçka para se ja nisni. Qyre, du me pas odën kthyme ka kibla, a morët vesh? Edhe oxhakun e madh, me gur të bardhë. Ha ti bob, hiq mos ki gajle, shkojnë mrenda këto punë lemi mu. E kë? Baba jam, është pak se sem, po mos jav në veshin. Edhe ky do të jeton me ju. Po de, sa me hu babën a? A, a është sot e gjumo? Po e gjumo është. E, se du me shku me falë gjumon në xhami. Ani bob, shkojna tret, bashkë Tre shkojna. Ani. O njerëz, kuptoj njëre, do të bisedojmë, nuk mundin në obor të huj. Nuk ka erdhe qeni, halo. Ku e ka thy qafën? Vjen, vjen, hajt mos ki gajle si kum kallzu që vini ju. Po vanohet nështë. Si të vjen, mi thonë me marrë traktorin e me shku në katon mi marrë edhe ato tesha tjera që na kanë met atje. E, mos harroni me i thonë, me ma marrë duhonin, aty e kom harru në, në tra, në pleme. Hajde ju gajle mos keni se unë i ndreqi këto punë, veç mos u ngutni ju. Grunin edhe kollomoqin thujnë t'i lënë një herë atje. Te se t'ja u bojnë vendin, po për lopë çka me bo mër burrë. Qyre, lopt mos gaboni me i shit, po mirë diçka nuk bon. Po s'kem ku me shti jo bob. I shtim gjithsedi edhe i lidhim për dollapi. Jo bob, gjithsedi nuk bon se. Bon, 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 sene to do bob. Dollap. Dali ju lutem, dali ju lutem. Kuptoni e ron njerëz, nuk mundin në botë thuj me maru shtëpia. Ve, çka po thot ky ve? E që ti bre bob se po ma hitet. Nuk po ma hitet mas pak. Jo këtë re ku vrejtje. Dal! Ue! Po shë zote ja ka nis. Vokti. Shkon. Shkojmë, shkojmë, shkojmë. E, ku shku këta rja, qa u bo? Shkun me nguradin, tash ja nisin me qitelia. Qitelia? Po. O, zot, çka na që. Për qitelia, sharkia, në zjerë bin, të na pun t'i lonë, shkova dhe unë. E pabesueshme, po dojnë me ndërtu shtëpi të re në oborr. Kur e kom pa ditë që kanë ardhë, e kom ditë që na ka zënë taksirati me ta. Vërtet gabum, po s'u dasht me i lanë me ardhë në shtëpi të re. O, kur i pash ashtu rrugë, me gjyna, të mjerë, thash hajt piluri ty në një dite, se vap është. Kësaj pune i thojnë, bën se vape hyn gjyna. Kurrë mos kena me mujt me i përzon prej këtuhit. Pa qysh jo i përzon me siguri, do të mi marrë me të mirë, ka dal dal, katundar jon, mos më na dal probleme me ta. Mos u brengosni ju, i ndreq unë ata, i ndreq. Ke kujdes, gjin t'egër ishin. Jo, nano, janë shumë butë. Përkundrazi janë shumë butë, edhe unë do të silla shumë butë me ta. Alo. Po, unë jam. Ah, po. Koha është me ja nis punës pastrus. Çka po duhet pastrusi, apo don me ly dyqanin, a? Ajo veç me fshi pak, se u bo pa fshi. Shkova unë. Ndal. E, po të ndëgjoj se ti po shëtit me një vajzë nëpër kafiqe, ambëltore. Nan, mos beso krejt çka thot Nedimja. Qyre, na kemi dëshirë që ti të martohesh. Veç po du me di, prej kahit është edhe kush është ajo vajzë. Kurgjo nuk kom vendos. Flasim ma vonë për këtë punë. Jo, jo, s'ka kohë, koha po të kalon. Sa di unë baba u martu me 30 vjet, apo ba? 31. Mos e këqyr ti babën, po këqyre mu çka të tham. Jo, more çfarë babe, unë ty të ngaj. Shkova. Po tutna, po tutna mos është naj katunare ajo çikë. Se besoj. Çka të bojmë që janë katundarët na zapun shpinë e vllaut. Ma fshin shpinë para hundëve. Ku je nis Jaran? Mirë dita. Jo, veç dola thash shoh çka po bëni, se jo. Me hi n'oborr të hujin si n'tonin, pa thirr, pa bo zo, pa kurgjo. A din që mundet edhe me të vra, dikush. O, Hysni, a mu i dole? Që e ka dole? Vllau jem është kë Bajrami. A, gëzohem, gëzohem. Baba më tregoi se po bëjshit plan me ndërtu diçka e thash hajt shoh çka po bëni. Kemi bo mend me maru i kalip të vogël që aty, po Avdyli na boni fjalë. Ti a për qata e ardha? A jo, jo, veç thash dal. A po mendoni se ka vend me nisë edhe një shpi këtu, a? Sa pe shoh unë ti nuk o ke ardhë me bon fjalë. Jo, jo, asnjë fije, jo bre, koha është me ndihmu njëni tjetrit. Po Behram, Nuk po di a e ki të qartë qysh qëndron puna e kësaj shpije. Ai axha jem e ka pas bo një farë pazari me shkaun përpara e tash... Qyre, Avdyli më ka kallzu diçka. Po s'e di. Ëh, ai axhën na patën vra, shkijet, gjatë luftës. Tash djemtë e axhës janë në Angli atje. Nuk e di a e kanë ndërmend ata m'u kthy a jo a. Hysni, Unë kum fol me Shkallë në telefon. Ai nuk më përmeni kërkun që ja ka shit shpinë as i ka bo pazar me kun. As i ka marrë farë kapari pi kujta. Nuk e di a po më kuptoni. Probleme mune me ju dal me djemtë e axhës, me mu jo. Interesonu mos ja kanë shit ata dikuj shpinë a. Ishalla mirremi vesh me të mirë. Se sa për probleme, na zërzemt nuk e kem zanat me ju hik problemeve. Si e paskit mbiemrin fal? Zërzemi. Na jemi zërzem. A ke ni për neve? A, jo, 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 nuk kam dëgju. Shkova pra unë, e bofshi drekën e mirë. Që mundem me ju ndihmu diçka rreth materialit shpisë, ju veç tregoni. Kojshi jemi, a? Ditën e mirë. Eu, vallahi ky te koka djali mirë? Mu s'më pëlqej shumë. Sytë katil i kish. He, besa, unë e Bardha kena menu me e nxjerr çikën e Sylës për gru këtina. Çikën e Sylës? Po. M'ja dhonë Sherionit. Oj ty be pa u tranu, jo. Ka dal, ka dal, se janë, janë gjind të butë. Masanej edhe e trashëm nashta mi sasina, di puna e pedi. Moç, a bo me të diçka bre? Qysh e ka emnin qiky mal? Ismail? Ismail e paska emnin a? Unë jam Bislimi. I mi, o, po më vjen mirë be hoxhë, po jam tu hec nëpër male e kum hup rrugën. A, rrugën e kanë maru poshtë një rrugë prej asfaltit, po nuk e kanë maru bash mirë. Aty shumë automobila po ka. Aty duhet veç kamcorët me ecë. E, hoxhë, a po më kallzon ti mu qatë rrugën e asfaltit unë e ku muj me gjetë. Që që mos ec nëpër asfalt, po ec ma mirë malit nëpër bari. Hoxhë, unë nëpër asfalt, kum ardh nëpër asfalt, di mu kthy. O, djali, a po merr vesh ti çka po të thom? Asfalti nuk është i shnosh. Hoxhë, a po merr vesh ti unë çka po të thom? E kum hup rrugën. E ke hup rrugën? Kurgja s'është ajo për e mirë? Unë e kum hup që 50 vjet rrugën. Që pe... Që 50 vjet? Bash qashtu. Po mo bre, po ti paske maru bre, hoxhë. Që 50 vjet je tu u sill nëpër mal. Po nuk është gajle për mu, po kanë hup edhe shumë të tjerë. E kanë hup ata rrugën që nuk duhet me hup ata. Mo bre, vallahi mirë e ki bre, hoxhë. Po dal nëpër sherr, pi shoh gjinjën, krejt po m'duken si pa kry që po shkujnë. Krejt, fat, fat, fat. Ka me na u kthy shkova apet. A po merr vesh se vetë pe lypim. Maje në men këto çka po të thom. Ku po shkon, hoxhë? Po shkoj me shetit nëpër mal. A po më kthen në shpi? Çka? Çka, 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 çka? A po më kthen në shpi? Kthej kur du unë, jo kur dush ti. Mes neve ka marrë fund gjithçka. Të kom thonë njerë, ja unë, ja droga. Qa i ka folë more ti çfarë droge, a? Foli për barin tënd, për shpricat e tu po foli. Qyre qa po thë? Edhe një herë me bo me folë për këto sene, të shky si masën të shky. Koni të shkyn ti bre? Qa një kone të shky në të mbosh erica? Apo një? Shumë mirë që ju gjeta se e kom hup rrugën. I rash përpjetë, i rash te poshtë, i rash në të majtë edhe s'di ku jam. Hupa në mal. Allah hile. I rave të poshtë, i rave në të majtë e na gjete neva. More pash njonin, u takova me njonin, më tha që 50 vjet tha kom hupën rrugën, edhe u sillke nëpër mal. Pash zotin. Një mëre, a, a, a jam unë idiot, a ky idiot bre? Ti je idiot. Në rregull. Ku po jeton ti usta? A ke shpi, a ke dikenda? O, jena kallabllak be motër, jena një për me një. Qëtash më ka ardhë gjyshi, e axha, e baba, e... E kina zonë një shpit një sherioni, që aty kina hisë, po dojna me dalë. Ish me dy emna. Me dy emna? Qysh me dy emna? Qa je me dy emna? S'po të marr vesh, be vlla. O, se mora vesh asën e bre vlla, i kish dy emna. A, e, Avdyl, Pushka, Pushka Gjiva, qashtu diçka. Lebe, pash zotin, kurrë s'pasna ni. As une valla. E çka u bo e hupe rrugën në mal a? Po. Pa je për një duhan usta, të knaq. Jo, se pi, faleminderit s'guxoj pej babe. Ej, a po të pëlqen maca jem, a? Sa pas një maca këtu a? O, usta, që kjo maca jem, që kjo? Qysh be grus tonde pi thu maca? E, nështë të pëlqejnë e ma shumë, ku me ditë. Mos u bëj poshtra, a s'peshe që sot të të kuptu. E, hmm. Merre, merre se të kthjell, të knaq. Qashtu, qashtu, o, merre, merre! O, ka na kollë. Edhe një. Tri, bëll. Te që tu, shpia. Hajde dhe që kaq. Që të dhe jo. E, këtu e knej oda. Hajde bre djalë. Pun pe lyp. Mirëdita, po më dohet zoti Behrami. Behrami jam unë. Kështu a muj me fol unë te diçka në katër sy? Fol shlirë se vllau e kam, rrnojmë bashkë në shpi na. A bashkë po jetojshe, a? Po, po, s'kallxove, shka po don. Kjo shtëpia jote, që nuk është e jotja, po i dohet një dosti tim. Erdha me të thonë me liru sa më parë. Shka po thu mër burrë? Dy ditë i keni afat, shtunën shtëpia me konë e lirë. Mo bre, po ti na tute mare? Mos t'jem telasha, jam njeri që punët i kry me të mirë. S'kam nevojë me ju me hy n'telashe. A p'ju priteshe ti telasheva? Po, jo pritoj, punë që zgjidhen me të mirë, le të zgjidhen me të mirë. Mirë, kush je ti? Una? Unë jam kërkushi. Po shihe si je kërkushi. Po, a di shka? A po ma lësho burrin, a pe rroki thupër e po të rrehi veshve... Kështu. Puna ma e lehtë është me m'vra mue. Pra, dy ditë i keni afat. Shtunën, shtëpia me qenë e lirë. E bofshi drekën e mirë. Hala s'kum pa ksi beteri. Gabum që e lëshum. Sa glom Avdyle e ka qu me në tutë. Aj, se i kallxoj Avdylit. Me pas bo men, shërlia, me në tutë me që si farë piç piliqa. Në pas ka hamër drejt si pas. E, sherra janë sherlit, sherra. Pakëm. Pa. Si the, mrena, mrena. Ej, usta, a po vjen me të këqyri se ma ka shu rrota mrapa, po ja. Hajde. Oh, oh, oh. Sa? A ma qatë rrotë be vllajën? Cile? Qatë, qatë? Çka bone bre? Qështu? Qyre ti, maco? Jau. Rri rahat, mos bo naj sen, ha? Cëven? Rrugë ma macën. Hysi, nuk bën me shi dyqanin. Baba, s'mua se më ka shku mendja. Po po pagun mirë tipi. O, nuk bën ta shesin dyqanin. Dyqanin po në man me buk. Edhe nëse t'i japin 100.000 marka, s'bën me dhonë. 150.000 marka po pagun tipi. 150.000 marka për dyqanin tonë. Bile po pres edhe pak, ndoshta muj me i marrë edhe ma tepër. Para ka bo njerëzit pare. Bërë si dish. Bab, te posta e re janë ka ndërtuar do dyqane të reja. Po e shes këta edhe po e marr një dyqan të ri. Edhe aty nuk ish fustar hiq. Diçka s'po më besohet veç. Bënja si dush. Allo. Ah, Selim, ti e? Jo, jo, nuk është këtu. Jo, unë mendova që është me ty. A di çka? Shiqo këtu në Akademi të Muzikës. Po, po, aty duhet me kanë. Hajt, tu. Kush ishte? Një shok i Nedimes. Pyeti për Nedimen. Mm.